Në intervist, Juliana Nura deklaroj se fituese Dancing with the Stars Albania do të shpalet këngtarja Fifi. Juli u shprej bindur për këtë duke shtuar se Fifi do e fitoj kupën e programit të kërcimit pre historis që e ka me Top Channel. Kësaj deklarate i ka reaguar së fundmi edhe Fifi. Në disa postime të gjata në Instagram, Fifi ka bërë një thirrje publike Julianës që të mos tregoj histori të pavërteta dhe të njollosë emrin e saj.